Mirëmbrëma mish, mirë se vini në Vision Plus, mirë se vini çdo diel në mbrëmje në Studio Sport për të folur për ngjarje më të rëndësishme në vend. Sigurisht që mbrëmja e sotme do të dedikohet tërësisht kombëtarës shqiptare të futbollit, e cila mbrëm u ndesh me Moldavi në një ndeshje ku fitoi në shifra 2-0, në një ndeshje të mirë për trajnerin Silvinho, ka ju shpresë se djemt kanë dhënë maksimumin dhe kanë zbatuar me rritje detyrat që ai u ka dhënë. Do të flasim për to, andaj sigurisht studion me të ftuarit e përhershëm me Asif Hafizi. Mirëmbrëma Vilma, Klevis Dalipi, mirëmbrëma Vilma, Tami Kona, Mike Emisi, mirëmbrëma Vilma. Një ish ylli kombëtares, shumë kënaqësi që të kemi në Studio Sport, Alin Lala, mirë se vjen. Faleminderit. Lala, ishe mbrëm në stadium, si e përjetove ndeshjen? Me thënë edhe që është u habita, fatikisht u habita, në mënyrë pozitive nga pjesëmarrja e tifozëve, që ishte me vërtet mbla përshtypje dje, ishte një atmosferë jashtëzakonshme, ishte një fitore shumë e rëndësishme për skuadrën. Për vetë faktin që janë dy ndeshje që duhet t'i fitosh, që t'i është pra më garë, kështu që në përgjithësi çdo gjë shkoi ashtu siç pritej. Okay. Hafizi, ne kemi thënë herë pas here në Studio Sport që normalisht Silvinho ka detyrën e vështirë sepse të paktën sfidën me Moldavin edhe me ishujt Farohet duhet i marrë 6 pikët i ka detyrim. Ndeshja e djeshme, çfarë përshtypje të dha? Përveç saj kombëtare me një lloj entuziazmi dhe një kombëtare me një lloj koordinimi në fushën e lojës. Vilma, unë kam pak, domthonë, pjatën për ekipin kombëtare kam pak më lart. Sepse e tillë është, domethënë po e quajmë stek. Steka është shumë lart. Nuk mund të kare sot me Moldavin. Normalisht Moldavia është poshtë nesh, bile nga grupin e damës është në grupin C. Ne jemi në grupin B. Pra, kena diferencë. Edhe nëse ne gëzohemi, jam me atë të Altin Lales që përmendi. Spektakli më i madh ka qenë tifozërisë. Të jemi real. Unë po, kjo është e vërtetë ka dimishtë e sëlda. Meta e habitun, sepse me i kundërshtar tillë, kur kënë stadium, rëzik mund të vinë edhe 5.000 vetë, 7.000 vetë. Po, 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 se drejt, nuk vlerësot kundërshtari, edhe thua është një neshe që ne e fitojmë. Si që fitume? Se që ose të si të analizojmë, dhe nënë, si është neshja e ju në përgjësi, duke krasu me neshe që dëlush në Qeki, dëlush me Polakët, që ti mendon që ti kalosh, e që kojmë në Europian. Unë mendoj që kam disa rezervat mjetë, e cilat, duke pas parasysh atë që paraqiti skuadra, është, në është adhe i pjesë mund të takojnë edhe Silvinjës, duke pas parasysh të cilin, po çfaqet disa herë në ekipin tonë kombëtar, që është? Dhe më thonë, mungesa një organizatorit të mirë fit të lojes, unë kështu e quji. Nuk e ka gjetur dot Silvinjo, apo nuk e bëjnë lojtarë? Existon, existon, edhe është, dhe më thonë, në është nejte pak i shokuar, kur nuk e pash me të thënë drejtën Aslanin lojë. A i mu të ketë mendimit e veta dhe është a i që vendose, nuk diskutohet. Por për lojtarë tjilë ne kena nevoj. Ne kemi nevoj për lojtarë tjilë, aqë më tepër që edhe të dy që kam studio këtu, të dy, edhe Devisin edhe Lalen, mes fushor, Lala ka qenë edhe i djathë dhe, kuptohet se çfarë rëndësie ka një lojtari me zi fushës, se sa i sigurt do të jetë ai, se si është ai me mbarësimin e topit, si është në kontakt me topin, si janë në kontakt me shokët, si kupton lojën e tjetër në hapësirë dhe në kohë. Pra janë disa momente që ne kemi, nëse fusi, një lojtar që vjen nga një skuadër, domethënë që arriti edhe në finalen në Champions League. Në kampionat e Europës, në fillimin e kompeticionit. Ti mund të thuash që nuk aktivizohet. Ore, nuk aktivizohet, ne kemi një pjesë futbollistash që nuk aktivizohen. Një pjesë që luajnë ndoshta në kategorinë e tretë italiane apo të dytën. Tashi nuk është i sej si një lojtar i Interit që është për krah Barelës, për krah Çanaloglu, për krah Lukaku, për krah më lart, niveli më lart. Un shpesh herë kam diskutuar këtu edhe kena thënë bari. Kjo mendim ishte edhe të reja, se edhe reja merte, edhe letë e rëzje, pasaj e futë të disa. Ore, të shi, ose marim vështën nga futboli, ashtë edhe kjo, edhe ato tjerë të dinë më mirë, se po hynin disa në kodraditet e cilat, skuadrat do të ketë, dhe më thanë, rreth ti do të nërtu edhe loja, pra janë 2-3 lojtarë Bajrami i tilë, edhe kuj lojtarë që shtynë për para, pra ku ketë lojtarë tilë, mu tjetë, ne kërku më zuni që e erdi, kishin brojen më për para, pa vërësis, kena lojtarë që lujnë, pra unë se kuptoj ketë dhe, në pjesën më të male, duke patë pra sushi, kryohet aja mangësijat, kryohet deficiti i pasimit, pasi final, majnë topin shumë, ecë me topin veprimet individuale, pra shumë gjanat e cilat
Ne i kuptojmë, kuptojmë ai çështë, domos ai që ka luajtur futboll. Këtu do mbetemi. Dalimi në fakt për mënyrën për kundërshtarin që kishin përballë, që për njerëz vërtet nuk ishin kundërshtari i nivelit lart, a mos duhet bëni më shumë të merrni më tepër guxim, le të themi, për të shkuar përpara portës, duke përjashtuar ato shtylla që bëri Cikalleshi apo ndonjë goditje që nuk doli. E kanë fillim pak më të përqendruar se s'kishin një kundërshtar që mund të kishin. Unë mendoj që duke qenë se pritshmëritë ishin shumë të mëdha, dhe jo më kot, tifozëria ishte plot në stadium, sepse ne erdhëm nga një ndeshje e mirë në ndeshje me kundra Polonisë. Sistemi lojës e ndryshuar me entuziazmin në skuadër, ardhja e trajnerit të ri, ishin shumë elemente të cilët solli këtë masivitet të tifozërisë për të parë interesin e skuadrës, si do reagojë skuadra ndaj Moldavisë. Dhe unë jam dakord me profesorin që Moldavia një skuadër për mua inekzistente. Përveç fazës mbrojtjes së skuadrës që jam dakord, se jam vetë trajner dhe ushtroj profesorin trajner, mbron mirë, dublojnë mirë, shumë agresive, por i lart në fazën sulm inekzistente. Pra, unë them që një kundërshtar shumë i dobët. Tani për ty më konkretisht e loja. Unë mendoj që Shqipëria nuk është e bëri keq, por ajo që thotë profesori është e drejtë. Ne kemi tre mesfishorë, të cilët le të themi përveç për mua, përveç Ramadanit, dy të tjerët, edhe Bare, edhe Bajrami bën shumë gabime në pas. Nuk thyen shumë aksione. Ndërsa Ramadani, le të themi, e vërtet nuk mund të shkrim, nuk është krahasimi i saktë, sepse është një mesfishor me tipare mbrojtëse dhe të tjerët janë më afër rrezikut dhe duhet marrin përsipër dhe kanë më shumë shanse për të bërë gabime. Por gjithsesi, këta duhet të jenë ata lojtarë të cilët filtrojnë pasat, sepse nuk mund të vijë gjithmonë Uzun, nuk mund të vijë gjithmonë Hasan, nuk mund të vijë gjithmonë Çikalleshi të kërkojë topat në mas linjës me mesfishorëve të tyre. Pra janë këta ata lojtarë filtruesi duhet të pasojnë të japin pasën e fundit. Dhe unë mendoj që pjesa para ka qenë, ato 20 minutët e para kanë qenë më të mirë në kraun tonë. Dy kombinacionet të mirë në kraun e djathë me Hysen, me Uzun, cilët nuk u finalizuan si që duhet, por kombinacionet lanë një anë pozitive, pra tre këndë që të kombinacionet dolen në kra, dolen, thyen gjithë në gjeshmërinë e skuadrës së Moldavisë, por nuk u konkretizuan me gol, deri tek goditja e Ramadanit dhe goditja e Çikalleshit që për mua mund të përfundonte dhe gol. Por nuk mjafton. Ndërsa pjesa e dytë, përsëri një dhe tablo. Fillimi i lojës ka qenë shumë mirë për kraun ton, tentuam, besuam, dhe në një moment caktuar, dalim në një konkluzion, si u morën, si fituan në ndaj Moldavisë. Ne dalim në një konkluzion që të dy golet u morën nga disa duele të fituara ne ndaj tyre, pra kontraste të fituara, dhe ne dolem me një lojtar më tepër për të finalizuar, do thoni ju, nuk vlen kontrasti fituar nëse Hasan nuk finalizon si duhet, por nuk fitove kontrastin, nuk shkon kje finalizimi Hasan, por nuk fitove kontrastin, nuk shkon te goli i Bajramit. Se për mendimin tim, nëse unë e di që edhe ai trajneri do t'ja bëjë me dije Bajramit, që në këtë pozicion, ku ke futbollist përpara dhe ke shanset për shënuar gol janë 50-50, duhet pasosh te Çikalleshi. Ndërkohë ai shënoi golin e dytë dhe u vulos fitore. Megjithatë, për ta përfunduar, të gjitha pritshmëritë dalin përkthehen në një objektiv që skuadra fitoi, reagoi, por ajo që na presin në të ardhmen, unë mendoj që jo se jam skeptik, por duhet pak më tepër vendosmëri dhe qëndrueshmëri në lojë. Jo duhet 20 minuta dhe këtu jemi do të diskutojmë, kemi minuta të tëra në fakt për të marrë me këtë. Po të marrim edhe tamin një opinion të parë. Përballë këtij kundërshtari mund të themi që Shqipëria ishte mirë sa garanci jep kjo skuadër për kundërshtarët e radhës. Edhe jo vetëm tani, nëse ky do të jetë formacioni që do të ruajë trajneri. Po tani sigurisht për një skuadër si kombëtarja e on që kërkon të shkojë në Evropian, pasi vajtja në 2016 tashmë duket sikur për tifozët dhe për mbar ata që ndjekin kombëtaren shqiptare, ashtu dhe ne të gjithë sigurisht që ne duam të shkojmë në Evropian, duam të shkojmë në një eveniment. Unë e them gjithmonë që për të vajtur në Evropian sigurisht që formula është pak disi më e lehtë për vetë faktin sepse kemi të bëjmë me skuadra që është formula e tillë pasi dy skuadra shkojnë direkt, por në botror është më e vështirë. Por po t'i referohem kësaj, përballë kishim një kundërshtar që nuk është Moldavia e disa vite më përpara, është një Moldavi më ndryshe, ka ardhur mbasi ka marrë një barazim me Çekin, është ajo që vërtet ajo që tha Dalipi, shiko, Moldavia kishte problem ose më mirë, gjithë problemi i Moldavisë ishte në momentin që nuk pëson gol, se në momentin që pëson gol sigurisht që gjërat mund ndryshonin, por kur shikojmë që 45 minutat e pjesës së parë një shtyllë është shumë pak për një skuadër që kërkon të mund ose më mirë kundërshtari jon nuk është Moldavia. Por ka treguar sepse në kombëtarët kur shikojmë këto ballafaqime të fundit nuk ka ekipe të lehta vinë edhe të tërë kombëtarët sot krijohet mundësia që Andorra, Luksemburgu apo Liechtenstein apo Ishull Farore kanë pasur mundësinë dhe ne kemi atë që ju kemi dhënë mundësi këtyre ekipeve që të na marrin edhe barazimet. Po, patjetër.
me drejt, ndoshta ka kapur Sina Lera që edhe pak stop e euforisë se Moldavin kishin përballë, edhe kur themi euforisë në deklaratat e futbollistëve pas ndeshjes, dham 100% që luajtëm shumë mirë, jemi një skuadër, tani okay. E kuptoj që menjëherë pas ndeshjes të gjithë kanë një lloj emocioni më tepër, po realisht ne kemi ndeshje tjera përpara shumë të rëndësishme. Çfarë po e diçka që ndoshta duhet rregullojnë këta futbollistë me njëri tjetrin? Dje pas faktikisht edhe po e shifsha me vëmendje diçka që mua nuk më pëlqeu. Tashi rezultati ishte i dur, patjetër më nuk diskutohet për atë, për atë jemi gjithë lumtur, po. Diçka negative ta kthej. Natyrisht në bas kundërshtarit ça pashun që gjithë lojtarët mes fush bënin 3, 4, 5 kontakte. Në këto lojtë tilla, ku skuadra është, po themi, vetëm mbrojtje, hapësirat mund t'i hapësh nëse lumë një ose dy kontakte, dhe të qarkullosh topin nga e majta në djath ose anasjelltas. Këtë gjë po themi në mënyrën perfekte bën Manchester City, nëse jemi Manchester City, po pak a shumë loja pa. E futbollit e njëjtë është, ëh. Në momentin kur ti e mban topin, ne spatëm mos gaboj pjesën e parë një situatë brenda në zonë. Vetëm ishin goditje jashtë zone, duket cikalleshi që po. Pati një goditje shumë mirë. Ramadani që pa, po ishin nga distanca e largë. Edhe cikalleshi fillonte binte merrte topin me sfush ose u mundonte të merrte topin me sfush, kështu që ne nuk patëm asnjë situatë. Pjesën e parë duhet nga krau djathtë mos gaboj. Patëm një situatë, por të dy golat u bën pothuajse jashtë zonës. Domethënë që me këto skuadra të tilla ti duhet bësh krijosh aksione për çdo pjesë loje të paktën 7-8 aksione dhe të finalizosh dhe golin. Por edhe njëherë, fitum ndeshjes, s'do ta bëj, po themi diçka të keq, por aq po. Aq mirë e ekzekutuar nuk është se ishte, aq mirë interpretuar. Po siç e përmendi dhe Hafizi, nuk është se ishte një ndeshje niveli shumë të lartë, ndoshta krahasuar dhe me ndeshjen e kaluar, tani pavarësisht rezultatit, na duhet edhe të shohim se që rezultati u kërkonte normalisht është një gjë pozitive dhe nuk i hym asaj të cilën ngaherë diskutojmë që kanë ikë ato humbje dinitoze. A kupton? Jan kjo s'ka janë, tani, nuk lehen. Ka ikë koha e kontarës tonë. Pra ne thash, është rrisë tek ajo. Nuk analizojmë ndeshje me Moldavin, e cila nuk erdhi asnjëherë në port, edhe pat ato problemet e saj. Ajo mund ta nxjerrin punë noshta në Moldavi, nëse nuk arrin, duke biseduar pak edhe me Lale dhe me Klevizin, nëse ta arrin si këtë ti hapim, si mund t'i hapim? Po do një punë shumë të madhe nga ana sulmuese, sepse loja e sulmit është gjithmonë më vështirë. Loja e mbrojtjes është më e lehtë. Por ka edhe një diçka tjetër të cilën unë e shoh në një pjesë të lojtarëve. Jo shumë, po. Në një pjesë të lojtarëve të cilët atë që paraqisin në klubin ku vim, një nga ato është Ozuni, kemi Ozuni të cili ne i kemi varë shpresat se vjen nga i kampionat i cili ka shënuar 23 gola. Po. 23 gola nuk janë pak, ëh. Absolutisht. Kategoria e Liga 2 spanjolla shumë e fortë, shumë e fortë, po absolutisht duhet të bëni mirë në ligën e parë normalisht. Shumë e drejtë. Unë kam, jo këtë neshe, po kam dysa neshe, bile kemi foli ditë edhe në Skype bashkë me... Po, në Skype me Ozunin, po. Ka dysa... Unë parë diskutojme dhe... Edhe profesor është për të ardhur keqë, sepse aji, dhe më thënë... Ne po diskutojme dhe... Nuk bën as 50% asaj që bën në gëmë. Po diskutojme dhe edhe në unë kam zhjetë dysa menimet mija, nuk e di që mund t'jena, mund t'mos jenë, që rëndësi ka, po unë e kuptoj se vi nga bota futbolit edhe të lujtur edhe të drejtuar. Një lojtar i tillë që vjen edhe ka një, ka marrë një, po mërë një emër, po rritet në emër, puna është se si këtë emrin që ka, atë aftësin që ka, e interpreton në të komtarin që ti vjen. Që ose ti vjen edhe mendon që jam shpëtimtari unë i skuadrës, se për momentin unë jam që kam marrë stafetën dorë. A, të fa, mërë nga arkes më shumë se ç'duhet. Ky e ka edhe ka dysa ko që po paraqet. E para. E dyta është ajo që cilin e tregon loj, janë disa detaje, Vilma, që dikush edhe i kap, dikush edhe si kap. Për shembull, unë i kapi, sepse jam i këtij pjerë. Kemi luajtur në Poloni tashti. Po. Ka qenë loja 1-0. Përpara zonës rrepsisë të skuadrës mbrojtjes polake, ne kishim një faull. Për çudi shkon në gjun ky Ozuni. Ozuni jam disa goditë që i cilet aty gjun Aslani, Cigalleshi, edhe Bajrami. Edhe Hasan, edhe Hasan tani rishte. Edhe Hasan. Jo, kishte dalë nga loja, nuk kishte dalë nga loja. Unë dham pjesën e dytë. Është qartë. Pra ka disa lojtarë që ekzekutojnë këtë lloj juajtje. Unë se kam parë në Erozunit që shquhet për goditë e dënimit. Pse e gjur? Edhe në kampionatin spanjoll dhe kam parë leshët. Asnjëherë nuk merr goditë e dënimit. Mund gjurë një herë, mund t'ia lejnë ato. Pra merr tash më përsipër, më bëj diçka të cilën nuk është e tija. Dhe duke dhënë, duke kërkuar më tepër, i bën rendimentin më poshtë, sepse goditja që kot, i çeni goditje
atë mund ta gjuaj kushdo. Pra, është një sinjal i parë. E dyta është, e cila do të jetë gjithmonë e Silvinios, me të tillë lojtar, se ky është lojtar i mirë. Normalisht është lojtar i mirë që ekipit tonë i duhet. Edhe tipi i tij mund manovroj kudo. Futet majtas, futet djatha, shpejtësi. Polivalent lojtar, po. Portën e jetë mirë. Po këtu ka këtë vëgjë. Ai duhet të ketë edhe një kontroll ndaj këtij lojtarit, ose në lojtarit tjetër që ju mund ta japin sinjalin e herë. Bile nga herë nuk i bën keq edhe e qetë në stol. Janë veprimet të cilët ai duhet i kuptoj, janë veprimet të cilët animojnë atë si lojtar, po na animojnë edhe ne. Pra jo gjithmonë rroci kalleshi, pse rroci kalleshi? Ka pas neshe. Gjithmonë del çika kalleshi. Kësaj radhe nuk u ndrua, se si ishte se u ndrua çika kalleshi. Un flasi, ka disa momente për ta frenuket, se ky ka marr disa s'po quaj super giro, po se janë gjëra shumë pozitive, po ka marr një diçka ndonjë cilë nuk bëjmë patjetër. Nuk mund ta kryj, nuk mund ta kryj. Ti duhet të jesh kolektiv, ti je me shok, ti je me shok, loja është kolektive. Ti t'i japësh i pasim të mirë, me që ke edhe shpejtësinë, bëni triblin të mirë, jep shokut i pasim bini asis. Kjo do të jetë ta shtoj vlerën. Bile po ta shikosh pak me vëmendje, ka edhe një prishje qefës ku nuk shënon. Po prit, nuk është problemi. Ta shohësh pak me vëmendje kur shënoi golin e dytë Bajrami, pavarësisht jam edhe me Klevizin. Bajrami nuk do bëjë gjutje midis kanëve aty ne edhe me për fajin e portierit. Pavarësisht se ai ka iniciativë dhe godet mirë. Ai mund të kishte i pasim tjetër, po kjo është pjesë tjetër e lojës. Po, e bëri vetë, morë përsi për vetë. Gjithë shkuën e mas Bajramit kur e përqafune. Unë e shikoj pak me vëmendje këtë. Ky ndajti te porta aty edhe ecja vash avash. Ecja vash avash. Shko gëzoi me shokët. Tregoje veten sa kavalerie, ëh? Janë disa shenja të cilët mu më bëjnë përshtypje. Një tjetër nuk i kap. Unë tak e pash me një herë. Ai gjithë skuadra 10 vjet shkoi, ky nuk shkoi. Shkoi pak me vonesë, sa kupta si. Po pres momentin, pse sigur ti isha unë, sigur ti isha unë ta shenosha. Ai po tani. Kjo janë disa gjëra që ne na prish punë se do shkojmë plyem me skuadra të tjera. Po pa të pra, shumë i nevojshëm, ai lojtar shumë i nevojshëm, po flas për te, sa është i nevojshëm, ëh? Nuk po flas për një tjetër që është i nevojshëm. Është një lojta, është një nga. Pse nuk delte loja e tij? Domethënë, duke ditur vlerat e këtij atë se çfarë ka bërë në fakt në Spanjë, mënyrën se si luan te ne nuk është. Domethënë, as në 50% realisht nuk luan. Dhe kjo është dilemë e gjithë. Ka pasur lojtarë dhe në çfarë? Vilma, pa dashur të bëj krahasime, por di të them vetëm një gjë që un po të marr një shembull, Balak tek Gjermania dhe Balak tek Chelsea apo te Balak tek skuadrat e tjera ishte si nata me ditën. Kjo a diskutime po, sepse shumë se, po, se, kritikuar ka qenë atë kohë, nëse ishte i kritikuar. Tani po të bëj një krahasim që po shkoj pak do po unë thjesht po diskutoj fenomenin, po diskutoj fenomenin që ne faktikisht na duhet një lojtar si Uzuni sepse ne ka një lojtar që me punën e tij ka shkuar, domun të shkosh në një ritje të tillë që ka shkuar ku vlera e kartonit nga ndeshja në ndeshja dhe nga çdo 3 mujor rritet me miliona, unë po them është një lojtar që i duhet ekipit ton kombëtar. Por sigurisht që kur e shikojmë te Granada është një tjetër Uzun dhe kur shikojmë, mirë po pse vetëm Uzuni është e kombëtare, se ne mjafton të shikojmë pse kapiteni Hysaj, mos kujtoni ju se është Hysaj i që luan në kampionatin e Serie A, jo, nuk mund të jetë. Kurse si nuk mund të jetë. Pavarësisht se në ekipin kombëtar me ardhin e trajnerit të ri që ne po shikojmë, është gjëra duke sigur, jo ka ndryshuar, por ka hyrë një frymë re. Ka frymë pozitive, sepse vetë kapiteni Hysaj tha që shiko, kur ishte reja tha, shumë lojtarë tha ne këtu kemi qenë studio kur kemi thënë që shiko, shumë lojtarë tha nuk e ndjen bluzën e kombëtares, që ishte diçka shumë e rëndë, sepse nga kombëtarja nuk mund të dalin gjëra që nuk janë pjesë edhe sigurisht ne gazetarët, tifozat mund të dinë gjëra, po tani nuk mund të thuash një fjalë, aq më tepër një lojtar si Hysaj të thotë që shiko, lojtarët e ardhur në kombëtare nuk e meritojnë. Ndërkohë që nuk ka ndryshuar pa kohë me ardhjen e trajnerit Silvinho, sigurisht është po Hysaj që thotë, kemi lënë të vjetrën. Ka hyrë reja tani shiko, një jo dali shiko ka diçka këto mund të shiko më fal. Jo, okay. Jemi rikthyer duke folur sigurisht për kombëtaren shqiptare të futbollit dhe për atë ndeshje që zhvilloi mbrëmë në Albania ku fitoi 2-0 me Moldavinë, edhe pse na preti ndeshje edhe me ishuj të Faroe, mjaft e rëndësishme për objektivin e 6 pikëve. Po thoni me tani pak më parë, biseda ndaloi tek Uzuni dhe te lojtarët cilësor, të cilët nuk arrin të dalin aty ku duhet apo në 100% natyrën kombëtare dhe nuk është vetëm ai i tillë. Tani pse se kishte një ndoshta jo, nuk fakte. Jo, e ka shumë këtë pse nuk po del në 100% e tij. Ajo që duhet të replikojën. Po, prandaj thash nga që dalin futbollistë sot dhe me ndeshjen e dytë një trajneri dhe shumë mirë që dalin. Po.
që japin komplimente, që entuziazme, shritur. Ka ndryshuar fruma. Por deri, prit një sekund, deri në ato kornizë. Kjo është pjesë bukuruse, këto janë zbukurime, them unë, nuk është se i takojnë shumë deshën. Ka limite edhe komplimente. Pra të rinë në këtë kontekst. Jo të fillojnë pastaj që, për shembull, me disa gjëra, komente që kjo skemë është më e mirë, pa s'ka qenë gjëra tjetra, jo, nuk është. Fetarët do të jenë të qëndrueshëm, sepse kanë bërë një ndeshje që të cilën mund ta fitonte kushdo. Unë e di që pritshmëria, këtë e tregoi edhe trajneri, shumë herë se po dal pak nga diskutimi. Shumë herë ishte shumë i acaruar, ishte shumë nervoz. Unë e kuptoj, sepse ai donte fitore me patjetër dhe normal që ti nuk mund të jesh i qetë në mbrapsinë e lojës dhe bonte gjeste të shumë nervozizmi, sepse duhesh fitore me patjetër, por lojtarët duhet të jenë të qëndrueshëm. Iku ai që iku, lojtari është njësoj. Nuk duhet flas tani unë di më mirë me këtë se me atë. Futbollisti është profesionist. Ne duhet korrigjojmë këto që ta profesor Rafizi dhe që ta Lala, sepse Altin Lala ka luajt pafundësisht ndeshje, nuk janë elogje, janë komplimente. Po është po Lala. Ka arrit majt e futbollit, është po Lala. Edhe unë këtë frymë duhet ka që të kemi. Ka gëndur me gërma të arta emrin, komtarë që të arrit futbollit. Po është po Lala, nuk ka ndryshuar pëse ka arritur lartë. Dhe unë në komtarë, duhet që thotë profesor Rafizi, duhet të jemi me këmë tokë, duhet kemi skuadër shumë Devis. Të përullur, më falë, të mbaroj, shumë të përullur, fituam një ndeshje të kujdesshme, na prit një ndeshje shumë e vështirë. Sigurisht që kemi shumë entuziazëm brenda skuadrës, duam njëri tjetrin, po duhem para ato që tha profesori. Mendje masia, ngritjen e pak show, lojtarë, disa lojtarë caktuar, disa lojtarë nuk pasojnë për të fituar Shqipëria. Imagjino të ndodhte ajo që i bën Lales në Gjermani, të kujtohet? Po pra, tani, ata këto do të luftojnë, që të jenë grup, të pasojnë për të fituar Shqipëria. Le të qëndrojmë kësaj që ishim të bëjmë edhe me Tamin. Se u përmend pak edhe Hysa. Ja, po, pa tjetër Lala. Ka qenë disa momente që Hysa nuk ka pas një aktivizim të rregullt në Itali. Ishte momenti i tij, jo. Nuk ishte momenti i saj. Nuk ishte momenti. Kishte momente që vite këtu dhe ju ndryshote nga i kra i qosin krat majt. Po jo krat majt mbrojtës, me rejen flason, po gjithmonë krat majt si një mes fushori krat majt, të cila një se bote. Plus që normalisht edhe gabimet e tia dhe s'kan qenë disa neshe pozitive. Kush gabimet? Normalisht. Po të qikosh gabimet me Izraelin, janë gabimet që po t'i bënte një tjetër kamal se valdo vinte komtare. Kanë qenë pra, kanë qenë normalisht. Po tani qa thua profesor, ne përflasim për ne përflasim për një nga lojtarët e Serie A, ne përflasim për lojtarët, më thënë tani kur... Ne kemi një nga lojtarët sot, po sigurisht që ka qenë një nga pikat më të forta sot edhe të Lazio që doli vend dytë. Pikërisht. Duke lujt edhe në mbrojtën krahun e majt. Pa me katër mbrojtësa. Kur luhet me një sistem tjetër, mund të qetë edhe nga loja, pavarësisht. Kësaj radhe nuk po them se ky shkëlqeu, por nuk krahasohet me këtë rast që përmenda unë, se ti je në hapat e parë, kurse Hyse ka dhënë kuptimin e saj dhe dihet se kush është. Ai me shumë pak kujdes, me atë përvojën që i ka, ai del përsëri te lojave, sepse pozicioni i tij me të zunit është sinata me ditën, është një pozicion që riparohet më një herë. Thjesht pason, del, mulon mirë. Kurse të uzun, ka pra disa momente. Pse është kaq e vështirë që të japësh më të mirën me kombëtarën dhe në klubin ku ti je, shkëlqen, ose jeni 100%. Kaq e vështirë është apo ndoshta se shkoja mjaftueshme? Unë mendoj që në qoftë se ti nuk njeh vetveten dhe limitet ku i ke, do të thosh kryesorja. Ai është kryesorja për gjithë lojtar. Dhe të fokusohesh atë që tha edhe profesori, me cilë skuadrë ti luan, aty do të përshtatesh. Po themi, po luajtja në Gjermani është një sistem ose një natyrë tjetër loje si sa në Itali, për shkak që luhet më ngadalë, në mënyrë taktike, ose Spanja, ku diun, ndoshta edhe pozicioni i tij më i favorshëm për me shënu gola mund të jetë si sulmuesi i dytë ose sulmuesi i parë për me shku me shpejtësinë e tij që ka në thellësi dhe aty me qenë më afër portës. Po mendimi im, unë, nga këndvështrimi im ose nga atë çka shoh nga jashtë, i mungon pak fokusi, ndoshta nga që ka bërë shumë mirë këtë sezon, pret edhe këtu atë që tha dhe profesori, që kur bësh gol, ti do të gëzohesh për gjithë atë që bëjnë gol. Zdu ta kritikoj, ndoshta ka qeni lodha, ku di unë, se që ka shumë gjaj që e më tjetë edhe... Por, ky është mendimi im, do më thënë që unë shoh ke këto lojtarë, ose ke ky fenomen, jo vetëm ke Ozuni, ke shumë tjerë që kur vi me kombëtaren, ndoshta duhet dalë si heroj, si ti luan, kur luan për skuadrë, duhet t'jesh pjesë e skuadrës. Po, thjesht ke pozicion. Pavarësisht se ne si mesfushorët që kemi punu
Edhe unë vrapojsha 700.000 herë në Thonjza, jepsha topin Alban Bushit, Alban Bushi donte shënonte. Po, bonte gol, po. Po marr i fenomen. Di detyrën tënde. Po, unë e dija prapë, ja pasoja prapë atij. Përsëri e pasonte. Domethënë që kjo është detyrë. Nuk do të më qenë egoist. Vilma, Vilma, kemi një kontare, kemi një kontare që pretendojmë të shkojmë në Evropian. Po një nga arsyet që pretendojmë të shkojmë në Evropian është se kemi lojtarë. Atëherë kemi Aslanin që vjen nga Interi dhe për të bashkuar atë që tha Lara, shiko, Aslani kur është te Interi e di shumë mirë që është e Interi dhe vërtet duhet i përshtatet një duhet i përshtatet Lukaku, duhet i përshtatet Barelës e lojtarëve një ekip si Interi. Dhe ajo që ndryshon është që kur vjen ke Shqipëria, sigurisht ta lojtarë e para punës duhet ulen me këmbë në tokë, duhet të jenë vetvetja dhe duhet bëjnë më të mirën sepse këtu futbolli nuk luhet sepse nëse Hasani bëri një gol super, një nga golat më të bukur. Atëherë po. Atëherë po të them vetëm një gjë, po nëse ndeshja do ditë 0-0, e di kush do të ishte lojtari që do masakrojë më tepër? Po mirë, çka kujtoni Yasir Hasani se tani unë e respektoj dhe është një lojtar që po mirë, futbolli luhet me 2 vet apo me 11, sepse ai në pjesën e parë e mori topin dhe e mbante topin sikur i kishte topin vetëm të tjerë. U tregua egoist më shumë se çdo, pak e bën. Është është ajo që të vetme të njëjtën gjë bëri Broja. Broja në momentin që bëri golin me Hungarinë, bëri golin sepse ishte, po mirë, po nëse nuk e bënte, a duhet ta pasonte kjo Zuni? Po ti referohemi skemës ose anës teknike. Situatës. Atëherë, ne themi që këta lojtarë, kur vinë, duhet kemë parasysh gjë, që ne nuk jemi as Granada, as Interi, as Lazio, as Napoli, ne jemi Shqipëria. Të tërë këta lojtarë, kur vinë këtu, e para punës njerë duhet jenë të barabartë, dhe të bëndë, si a i që luan ke Salernitana, apo ku nuk e di ku them, si a i që luan ke Interi që dorin pjesë, që më, sepse Aslani ishte pjesë e Interi në Champions League, në finalisit Champions League-ës, nuk luajti, po mjafton që është me Luka, punë mjafton që është me ata, atëherë ne krenohemi. Por kur duam që të vinë këtu, ne sigurisht nuk do themi që shiko. Atëherë pse kërkojmë të ikim në Evropiane? Atëherë merr 10 veta nga kampionati shqiptar dhe ai shkon në Evropian. Ne pikërisht me këta lojtarë krenohemi. Por këta lojtarë nuk do të thotë që këtu kur vinë këtu, edhe të mos japin atë. Sigurisht që unë nuk pretendoj se mund të japim, po të paktën të jo të këtë. Disa gjëra mbas edhe nuk varen nga ata, thash Lala dhe shpjegoi sepse thash një futbollist, një futbollist që ka luajtur vet, kur vinte nga Hanovri dhe e dinte shumë mirë, sepse ndryshe bërtiste stadiumi Altin Lala, por tani ata tifoza që ishin dhe në stadium dhe ishin 20.000 me Moldavin, të them të drejtën nuk e mendoja. Unë thash do jenë 5.000 a 6.000 veta, sepse ne kemi një gjë që ne unë shikoj. Për ndeshjet që janë disi të vogla nuk ka interes, vetëm kur vinë këtu. Ne gazetarët e shikojmë që nga interesimi. Interesimi. Si binte një telefoni për bileta në kuptimin. Kur të vi Polonia, janë telefonatat që duan Polonin, po duan dhe foto me Lewandowskin. Po, e vërtet. Kishe diçka për të shtuar këtu apo i prapë? Unë doja që sepse përposa tyre që u than, sepse nuk duhet të përsërisë gjërat. Unë dëshiroj që këtë kombëtare tani në këtë moment, sepse harku kohë shumë i shkurtër, sot kanë udhëtuar, nëse kam një seancë dhe fillon të vjen ndeshja tjetër. Pa. Ne përsëri do jemi si përmarrës në lojë, nuk do jemi ne që të presim. Pra do jetë një tablo si me Po mirë, ne presim që me ishujt farohet luaj më mirë, ë. Tani se kalon prova parë, ti vjen do rritesh do, kuptosh ato gabime pavarësisht. Tani unë dëshiroj që futbollistat jenë bash. Më pëlqeu një gest i, edhe pse në një farë mënyrë i bëra vërejtje sepse ishte shumë i ekzaltuar në lojë, nuk ishte shumë i qetë në këtë ndeshje. Ndryshe nga e Polonin. I thash dhe arsyet pse. Tani arriti qëllimin. Unë kërkoj nga lojtarët që të mbajnë grupin. Unë mendoj që ne kemi vuajtur shumë për grupin në pankina, jo ata që luajnë, sa ato që luajnë gjithmonë janë të lumtur. Këta këtu çfarë bëjnë? Kur futen me çfarë entuziazmi, si komunikon grupi këtu ke pankina, të dhomat e zhveshjes. Grupi është më i rëndësishëm dhe ky grup që unë përmend, dhe ata që luajnë, ata që s'luajnë, do të jenë gjithë bashkë për të mbrojtur trajnerin në këtë moment. Si? Për dhënë maksimumin ato çfarë kërkon ai. Në një minutë, japësh jetën për të kombëtare. Një minutë japësh pasin që ta bëj golin në ishut farohet, ta bëj shokut, fitoj kombëtare. Sepse duke shënuar golin, gjërat bëhen më të lehta në vazhdim. Dhe nëse kjo frym grupi vazhdon të ruhet e qëndrueshme përgjatë gjithë këtij sezoni, unë mendoj që ky trajner do të ketë sukses. Okej. Okay. Lala, kush të pëlqeu më së tepër me mbrëmjen e djeshme? Qoftë edhe individës, ka lidhje vetëm me repartet. Kush të duk që ishte lojtari edhe më altruist, por ai që mori përsipër? Unë mendoj mbrojtja. 200 mbrojtësat luajtën në jashtëzakonisht mirë, nuk lanë pavarësisht edhe një herë. Ishte edhe ai Selmusi ishte po themi vetëm i Moldavis, por në përgjithësi mi fjal aty ata ishin të përqendruar, kjo është e rëndësishme për mendimin tim. Pastaj nga lojtarët para do edhe një herë Bajrami ishte disi më aktiv nga këto lojtarët ofensiv, ai ishte për mendimin tim pastaj lojtari më i mirë. Dje,
po themi, po ta marim. Çfarë duhet bëjmë ndryshe në ndeshjen me ishujt Faroe? Siç e thash, ajo ndeshje unë mendoj ka më qenë dhe më e vështirë se kjo, se luhet edhe me një fushë sintetike mos. Po, me bark sintetik, po, ishte thënë. Mund ketë, dhe është edhe për shumicën e lojtarëve ata e njohin atë fushë. Është më vërtet është problematike. Unë e shoh problematike atë gjë, plus që atë që thash edhe çfarë, nëse ti me skuadra që luajnë shumë mbrojtje, janë të ngjeshur, çoftë ti nuk luan shpejt me 2-3 kontakte, veni re ndeshën tjetër dhe pastaj ndoshta mund të vi prapë këtu në studio. Patjetër, me kënaqësi. Afizi, ne themi gjithmonë që studiojmë kundërshtarin pse të marrim 3 pikët, po dhe ata na kanë parë ne si kemi luajtur. Ndoshta i shohin ato pikat e dobta dhe gjithçka që kemi evidentuar. Çfarë duhet bëjë ndryshe Silvinjo? Jo. Edhe Moldavia na ka pa, normalisht. Edhe trajneri më trajneri Moldavis që do të shkojë për fitore. Pika që ai mendonte ishte që krijon një mbrojtje të fortë, sepse ata sulmi nuk e kanë nivelin që të luajnë atë shpejt që i përmendi pak edhe Lala, që triblojnë, shkojnë fundore, krosojnë, se po të ishte ashtu pse gjithkohën mbrojtje ti një mos sot, minutën e parë, minutën e dhe, ai zeti dhe ta psosh golin. Ne duke pas të veçërsi se ai ka një kënaqëshit, si i shënojmë golat, si arrin, a kanë një skem, a kanë një dalje nga krahët, ne këto dhe thonë dedën i kemi pak. Po shpejt me thonë, se të qitë nesha dytë e Silvinës, mund ketë edhe veprime tjere që a i mund t'i bajnë, normalisht, se është për të gjikua te, por duke pas parasysh, a i do të nërhyjë në këto veprime tila. Një gjatë tilë, duke pas parasysh këtë që thame për para, kemi pas edhe në neshet e parë kur vite Bajrami, se të qitë kam parasysh me rejen. E fut të Bajrami, merë të top, bom, bom, gjujnë. Bom, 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 gjujnë. Se ka atë stilin e vetë goditës topit. Mi po një herë dyre, po loja është marveshtja, është lidhje me shokun. Në 2-3 herë doli jashtë ka lojë, e dherte jashtë edhe nuk e futte më me lojë. Pra, a e kuptoi se kjo lojë nuk vjen se vi nga Italia apo vi nga një shtet tjetër që jam i avancuar. Loja është flamuri jon, është tema jon e para, flamuri jon. Unë paktën këtë grupin që i kam pasur në kombëtare, nuk e kena pas këtë që ti ndryshe lu te Hanoveri Lala, ndryshe lu në Shqipëri. Lala i soi lutë. Bledar Kola njësoj. Iglitare njësoj vishit, Bile Jepshit edhe maksimumin me Raklin e me Rudivate me kompani. Unë së majmë mend që kene diskutu në erë që qa kanë marto që ne kene një panë klubet e tyre, janë më mirat e se sa këte. Shprejnë më mirat e. Kjo ka arë si duket, nuk e di. O janë kontratat shumë të larta dhe janë të mira nga ana financiare dhe menojnë pak edhe për dëmtime në gjo. Për luajme, kjo është diskutuar me kjo, që lojtarët edhe ruen pak. Nuk duhet tjetë, normalisht. Dresa vjen këtu, është një nerë edhe diçka liversim maksimal. Unë them kështu, kur do të qoftë, nësha të lushë edhe me City që ka dalë kampion e Europës, ti do t'jesh kryesori. Bile, ti jesh titullari kryesori që të marrë skuadrën e vete. Kontarja i kalon pishmërit ata futbolistat e ditëm. Kontarja i kalon pishmërit e pagesën, ka lidhe me anën financiare. Po e rregulluan këtë, unë mendoj që do të kenë shumë sukses. Elementin e kemi. Pse pretendoj me shkuar? Se kemi një grup shumë të lehtë. Po sigurisht pra ajo që thash. Po se shumë të Po mos kishim ta lojtar, pse duhet pretendonim të shkonim në European? Ja mungon sot kumulla. Kemi pasur nuk kemi kumull, nuk kemi broj, prap 11 që ne xjerrim. Tani shikon shumë kryes, shikon. Po pra, kjo është lukë. Mungon balliu. Shikon kombëtarën e Letonisë, të Moldavisë, gjithë duajnë Moldavi. Në një tek tuk Rumani, tani qikosh komtaren tonë edhe komtare Greqisë, për tejtë luajnë për Paoke, Panathinaikos, e po kur shofin betare tanë, ku luajnë, tani fillon ke Chelsea, fillon ke Lazio, fillon ke Inter, i Pavashi që... Kam përbal një fotografi këtë të më mbëdhen që është Mehmeti, që i është edhe në Angli. Tamam. Shumë letar me dhanat mira, po ta qikosh pak përve mendje, ka i përderëm topit të tepruar, bile nga i herë vend e pa vend. Ai lojtar do të futë në Shina, se nuk mund të thosh sa lojtar. Elementi që vjen, eleganca ti me topi që jetë, këtë duhet përpunua dhe kjo puni të akon stafit. Sigurisht. Të tashi, s'ke mund të që në të lëtar, ik tashi ti, se ti manë topin shumë. Jo arë futen loj, futen shina. Pra, kjo është i pi, se po e shumë dhe ka e parë nërba, shumë ka elementa shumë të mirë, shumë të mirë i ka. Ne kena nevoj për lëtar t'ilë, që lujnë me kavile. Si do mos në këtë ndeshë që vjenë. Në të ndeshë këto, të triblu, të triblu, të mërë falë, të triblu, mërë penalti. Rezultati 2-0, ve pak kapak, i ve kapak disa gjërave, dhe më kuptonë dhe më te për anon nga entuziasmi që ne e shiko. Kemi fituar një ndeshje që fatikisht do ta fitonim, kemi fituar tifozat, por këto gjëra që ne po diskutojmë janë gjëra që nesër pas nesër është ajo që tha Lara, shiko, ne mund të shkojmë dhe mund të gabojmë pikërisht në ishujt fajrore mas dy ditës. Po, e drejt. Që uroj të mos jetë kështu. Lala, si e ke parë kombëtaren e Silvinjos në këtë ndeshje, edhe pse ai nuk preferon ta quaj kombëtaria e Silvinjos, po thotë kombëtaria e Shqipërisë.
Me sa kam marrë nga informatet e mia, ata trajnerë gjithë stafit jetojnë në Shqipëri, kështu që kjo është radhë parë një përkushtim që... Shumë pozitive, shumë. E shofë dhe shumë pozitive, dhe janë pothuajse non-stop të lidhur me kombëtarën, duke parë dhe lojtarët, si luajnë, çfarë forme kanë. Kushtet janë absolutisht jashtëzakonisht mira dhe në federatën e re që është bërë, më i thel nga këto gjëra nuk mungon asgjë. Dhe impenjimi i tij sa e pash dhe unë ishte shumë impulsiv. Edhe kur i shikon në çdo ndeshje të Superligës, vërtet Superliga vazhdon, është ajo që ka thënë profesorin që shiko. Po, jo interesante. Superliga po gjithmonë kur luan është prezant, është prezant. Të drejtën luan Erzeni, kanë parë kur luan Erzeni, luan Partizani, kanë parë stadium. Tani ata pun kanë edhe dhe kisha diçka tjetër për të thënë që domethënë që pastaj për zgjedhja si e bën trajneri, do e bëja unë ashtu, ndoshta. Këtë do kishe preferuar, meqense jemi këtu se edhe kjo është pjesë që merr diskutim. Këtë do kishe preferuar. Si kishe preferuar stilin e lojës? Jo, po them edhe, jo stili është një gjë tjetër, sa ai është, po themi, në skemën, lojtarin. Skema vetëm për lojtar, po them, për Aslanin, po them, që edhe dje kur u fut, më thënë atë që është, ishte loja 2-0, ishte non-stop loja, ai ka një po themi, një balans në lojë, një vetbesim dhe në marrën e topit, kontrollin e topit e gjitha. Nuk e di tash i dhe karakteri i tij sa i fortë është dhe është ende shumë i ri. Nëse ai shpresoj që do heci dhe të ka përtec, unë bile se kam bërë atë pyetje dje Aslanit, a mos do ishe mirë tu hazonte diku ai e tha, jo, përgjigje, më fal pyetje gabume. Jam mirë. Edhe jam okay, më fal. Edhe aty ka çamson, për mendimin tim, një lojtar i ri duhet të ketë 90 minuta në përkëm. Edhe me një skuadër serisa, unë kështu do të isha babai i tij ose menaxheri i tij këtë gjë do bëja. Do të sugjeroj. Mos e thon Aslani më ka ardhur nxakit e kombëtarja. Dhe me fjalë të tjera, ky mendoj në të ardhmen do të jetë lojtar shumë i rëndësishëm, plus edhe broja dhe lojtar të tjerë. Cilësi kemi atë që thatë edhe ju, më përpara në kohën tonë ndoshta po do dëmtonë 2-3 veta, s'kishte edhe këtë zëvendësoje. Këtë zëvendësoje, vërtet. Nga kontaktet që kemi lojtarët, sa të kënaqur janë me trajnerin për kaq pak sa i njohin, ë? Se ai e ka dhënë këtë sinjal pozitiv të frymën e bashkimit, por mënyra dhe si stërvit, se nuk ka të bëjë vetëm kjo. Mënyra dhe si u dhe që ata jo në syrin e medjave. Në Gjermani thonë ato fshesat që i blen treja pastrojnë shumë mirë. Kjo është që edhe trajneri i ri, kështu që Bilma, a fa kapiteni që i kemi lënë të vjetrat kanë shkuar tani janë. Po tani nuk merremi dot me këto. Po tani po i tha kapiteni këtu nga. Po i tha kapiteni këto, jemi rregull. Jo, është me të vërtetë, unë e shoh që shumë i impenjum, është shumë serioz në atë ç'a bën dhe i fokusum. Këtë do e uroj edhe lojtarëve që secili lojtar të jetë po aq i fokusuar. Meqense na Lala na fokusoi pak edhe te pjesa e formacionit për lojtarë tjetër, do kishin ai preferencë tjetër apo do preferencë po them në ato që ai ka grumbulluar gjithmonë? Ti ju e kuptoni që nëse shprehesh në këtë mënyrë do paraqyqohet, do them pse ka këtë preferencë, por kjo është një ndeshje tipike që do ketë i nevojitur skuadrës kombëtare lojtarë të cilët filtrojnë krijojnë situatën e një kundra një që dalë një lojtar më tepër në fazën sulmuese. Unë mendoj që Aslani është një ndeshje duke qenë të ka dhe një rotacion jo shumë të madh, pra në minga mes fëshorët, por t'i dhonë një mundësi këtij futbollisti që të shprehet më mirë. Dëshiroj që edhe trajneri, edhe gjithë që është pak kohë, sepse në këmbëshërimin tim skuadra çdoi pak në kuptimin e standardeve. Të gjitha fallet dhe korrën hedhën me një direkte. Unë do të preferoja për shembull që ai nuk do marrë mendimin e mia, se unë jam trajner, po tisha do të them, do bëj si duon. Po ku një skuadër rri shumë e ngjeshur e fortë, ne mund të bëjmë lëvizje, se kemi lojtar teknik që mund të bëjnë 1-2 dhe mund të prishin markimet në zonë. Dhe unë kjo ndeshje që ne na pret është fiks për këtë lloj mënyre loje. Të lëvizet topi që ata të prishin rrështimin e tyre që të krijojnë situata për të shënuar gol. Mirë, mirëkthyer sërish në studio duke folur ekskluzivisht për kombëtaren. Lala, normalisht që unë e përmenda edhe pak më parë, je nga ata lojtarët e rrallë, kombëtarët e futbollit, nuk e them unë këtë gjë, ky është absolutisht mendimi i gjithëve specialistëve, unë flasim pastaj për dashamirësit e futbollit. Tani, do doja pak të dija në këndvështrimin tënd diferencën e kombëtares ku luaj e ti dhe asaj që është sot. A ka ndryshuar koha, a ka ndryshuar loja, a janë ndryshe lojtarët sot? Më radhë parje, mos bëni kaj shumë komplimente se du të me o qëras gjithë. Jo, jo, jemi pa shpenzime. Mos ta marim sërë. Jemi pa shpenzime. E pranojme, E dyta, natyrisht që futbolin ndryshonë,
koha kohës, futbolli ndryshon, bëhet gjithmonë më I shpejt, detajet janë, po themi që bëjnë diferencën. Do shta dhe kushtet që kemi pas, ne nuk kanë qenë të tila si që janë sot. Sot I ke me të vërtet dhe presori shtu dhe di për që po bëhet fjallë. Dhe me të vërtet ka diferenca mëdhaja përsa e përket sajt. Futbolet dhe jere është më I shpet dhe sot e kësaj dite gjithë lojtarët ku sërviten, matet, sa vapimi ke bërë, në cilën zonë, si që shteket, do më dhe edhe për trajnjët shumë e letë, për me punu dhe me këto data base që I thëmë. Kurse pastaj nga karakteri, për mendimin tim, futboli, ose unë e përshkruj futboli në gjitha korat, po t'i marim, karakteri lunë rol, fokusimi, seriositeti, që ti, si individ, bësh për skuadrën. Kjo është për mu, fillon dhe mbaron nga karakteri. Mund t'kesh në lojtar që mund t'jet nga niveli pak më e ullët, por ti e din si trajnjer, se dhe ju jeni dhe trajnjera. Unë kam bërë pak punë e trajnjerit, por më mirë preferoj një lojtar I cili që është 120% ka më pak kualitet, dhe ti qa qame. Që jebë, sa e që ka, sa jebë. Po, do më dhenë që zdo që dosh, kjo është problemi, karakteri, dhe kjo qa në jena Balkanas, shpesherë, dhe nga kjo e mi ndiku, më më bërë përshtypje, se shumica këtyre janë rritë jashtë, kanë lindë jashtë, dikush, do është nuk e fletë dhe shqipën mirë. Kjo është nërshimi me grupin e parë. Dhe kjo është diferenca, mendoj unë. Në punë ditës, që ose njëri vesh bluzën e kombëtares, jo vetëm bluzën e kombëtares, ose unë kam lujtë, s'kam bërë diferencë, për të themi nga klubi ku kam lujtë, dhe me kombëtaren, po, kombëtarja prapë, bësh njëse tu. Djesi tjetë. A ka ndonjë lojtar në kombëtaren e sotme, ose ndoshta edhe që nuk aktivizohet më që ka pasur cilësit e tua, ose ndoshta një shok e jytit ka thënë, dëgjoj Lala më duket se luan si ty ky. Deri diku, nëse të kujtohet, ndoshta edhe që nuk është, se... Lojtar që ka luajt? Lojtar që ka luajtur, flasë më njëri se ju, pa diskutim se... Ose ndhe që është dhe ta një kombëtare, ka ndonjë lojtar që të ngjanë pak në stilën e lojës? Unë me të në të qeshë nuk e kam pa me shumë qef vetën time duke lujtë shumë qësë shumë të dhe... Presor, ka në ishë një gjanë me qëse... Lala, ka pas një stil tjetër të veçantë lojët, të cilin duke përfshi bashkëm edhe me Altin Hagjin, kanë qenë dy nga kratët më të mirë që unë jam krenarë që I kam pas skuatër të dy. Njeri nga majtë, atjeti nga djatha, se këshu ishe sistemi lojës tonë. Edhe, mi po, mirë që kanë qenë mërëjësat mirë, po kanë qenë edhe me ide edhe për sulmin. Dhe të është problemi mirë kur se ke topin, po kur ke topin, që ne pjesën më të madhe kishim qarkullim topit, edhe do të hytë e Lala se zbënë lojë qarkullim topit, edhe Altin Hagji që po flasme që dolme të kompëtare për para. Por, stili lojës ka qeni veçantë, që nuk mund të bashkë krasime, kurse për kushtet, si kur t'i kishim ato kushtet pakshin që janë sot të ekipit tonë kompëtare, Grupi lojtarë që ishte, një ato që ishim 15-16 vetë, se ne kishim e kokra, me zik I grumulloshim nga herë, me shumë ato kushtet tona, do t'ishte edhe cilësia ma mirë, shumë ma mirë, në gjitha drejtimet, se sot kojnë kushtet, thash... Se jo, mund të kështë bërë dhe në e kualifikim, si tjerë, duke shumë kushtet më të kështë. Ka shumë gjanë se ne e kryum grupin, dhe erdhë me dikusht... Lojtari I indjerit rri rezervë, si mund të rri lojtari I indjerit rezervë, dëmë ne kemi a shumë alternativa. Kjo është Shqipëria, dëmë lojtari vjen nga indjerit në Champions League dhe vjen rri rezervë, dhe kemi dëshirë të shofim, se mi gjithë për shofim ke indjerit, për shofim maske Shqipëria. Dhe kam përstipin që dhe trajneri është duke I pare misionet. Dakor, në regull, por... Nga shë I lajve dhe ka shumë besës janë vetëm tonat këto idejt që duhet luaj pati të raslanit, ja kënë thënë të gjithë më bro. Unë me intuitën time, se nuk... Po, se dalim të ndeshja, pa tjetër, që kemi me... Aslani do tjetë lojtë martën. Po. Edhe runë rezervat e lojtarit tjetë që mund tjetë lojtë. Freski, pra a I do hymë, ma mërmene se a I kupton, adhe Silvina I kupton që aje lojtarë që është I domëzdoshëm. Në I nërshim mund të bëhet, në I nërshim kuptohet, mund të bëhet, në është si domës reparti I mesit, në është adhe I sulmit. Se mërojta nuk nërshon. Paka shumë mërojta në përgjësi shumë rralë nërshojt, për pas vetëm në erësy. Dhe pjesa tjetër pas e I takon mesit dhe sulmit, si do nërtohet kjo? Duke pas për erësy, që do kemi një autobus për para, bile edhe dy. Po, se dhe ata do duan që mos marrin gol. Do shkizdojnë duan dhe në futbol dhe ato. Pa, kështu mund të marrim nej pik, mund të bëjnë nej gaf lojtarët, mund të ja kuptohet. Do shfrytëzojnë në terreni sintetik që topi kërcen shumë, falla, kontakte fizike, do pjetë më shumë. Do tjetë më shumë të me fushet e tijet si mund tjetë. Pra, ajo do të shfrytëzojnë ato. Unë me dhe që ne ndryshim do ketë, komtarja, në formacion,
Kemi pak probleme edhe të portierat, se nuk i përmendën portierat, mungesën e aktivizimit. Po, mungesa, e kemi thënë që portierat nuk kanë luajtur pozitive, nuk është pozitive, sepse edhe Berishën edhe Strakoçin që i kena portierat shumë të mirë, Berisha ka dhënë prova më përpara, pa dhe Strakoça po, mungesa e aktivizimit do të shifet në ndërneshjet që kemi me polakët dhe me çekët. Këto skuadra Faroje, apo Bëllavia, të vinë njërën 50 minuta, njërën 60 minuta, të vinë port. Se mund tjetë rasë unikat që i kemi të 2-0 minuta. Kjo është pak problematik, sepse nuk e se si lojtari, se lojtari të mbulojnë në shokët tjerë ku e në fund. I kemi të 2-0. Kuse tjetë e porta, se në mbulojnë njëri, vetëm rjeta, apo shtyllat që të një mërë. Që që është edhe kjo, do të pa mirë, shumë mirë, që cilën do të ketë një levizje me në jonë. Ndaq e Berishës, ndaq edhe Strakoçës, ma ato që përmendme. Shkoj një klub, që ti e portieri parë 100%, dhe pasoj mund të rishi dytë për ne e rast, sa kupto, sa tjesht në aktivizim, që në animon edhe ne komtaren, sepse nuk është i shkurë lujta në Angli. Se portieri ka në të vështirë, ja thash, i ditë edhe Strakoçës dhe ishim të bashkë në këtë lidhën Skype. Më duke se Levize nuk është drejtë, si ki bo, me shkuat të Brentford. Brentford është i skuadrë që doli e 6-7 në Angli. Ti, me të vërtet, është një diçka e madhe që ti e atje. Për ne në prishpun si komtare. Nuk është se Aslane, Aslane dhe ko peson t'i kusht tjetër, po s'luti, se anë dhe shokë. Ti e po, hub reflekset, Levize në port, nuk është din ku është shtylla parë me shtyllën e dytë, se portieri vakë. Unë menoj, edhe për Berishën, se Berisha, pa farsi se Berisha ka dhënë prova se kush është bile një nga të 2016, unë e kam thënë, një nga pikët më të fortë të tonë ka qenë Berisha. Me minutajët që ka normalisht. Nuk mungoj asë i herë neshe tonë, edhe lujti 100% neshe, asë për karton, asë për dëmtim. Kështu që unë menoj që kena dhe një diçka të cilin në mbarveshje, në është edhe me Silvinjën, duke bëdhë dhe biset me këto dy portierat. Se kështu janë, mu më duhe që ti të aktivizohesh, pa të binet këllojtarë, që nuk është vetëm të rishë aty të shi, jam portier i dy të ty të në Brentford. Po si në Brentford, për qatë jesh? Po për komtarën, si të menu, se nese do i ki Berishë, do vishti. Kush do vi? Do i kishti, do vi a i tjetëri, Simon Simon. E ardhme e ti, ashtu. Ti e ardhme, kush është e ardhme? Ashtu është. Oke, drejt. Mi që datë për të rikëthyrë të ndeshja së martës, sa e rëndësishme është ndeshja më shrujtë Faroe në rrugëtimin që ne kemi? Edhe sa rezikojmë nëse nuk arim të marim? Një detyrimi jo një mbaroj, në sukses. Shqyqyrë. Tani në mbedhe një ndeshje tjetër. Unë parashikoj një ndeshje shumë vështirë për rrethanat që ata kanë. Fusha sintetike, të numëroj. Po, pa tjetër. Sulmin e kanë më të mirë se Moldavia. Faktori vëndës, luaj në shtëpinë e tyre. Uthimi jo një gjatë, do thoni ju që nuk ndikon. Pa dhe ndikon. Se dhe vim nga lodhja, shkëmë. Lodhja fizike, nga ndeshja, uthimi. Dhe episodet në lojë dhe bëjnë dalimin. Pra, ne nuk du t'i lejojmë, se ato në kanë parë shumë mirë, në kanë parë dhe ndeshën me Polonin, në kanë studuar dhe ndeshën me Moldavin. Pra ndaj, unë mendoj që dhe bëjnë ndeshën thonjë zëtë shumëturë ndaj nesh, për të në prishu të gjithë aksionit, për të parë difishimark, për të pasu difishimarkimesh, do kënë dëndësilu i tarë që do këthejnë brojtë, dhe do të shfrizojnë të rrasës, do të shfrizojnë në standarte, në një kundësum të mundshëm, sepse fusha e tyre e favorizonë, sintetike, topi, ikën shpet, lëviz shpet. Ne këtu do t'jemi të vëmëndshëm. Në Moldavi nuk patëm t'ila problemesh, sepse sulmi Moldavis për mua inexistent. Ishët Faroe nuk është kështu. Kështu që ne kemi shumë kujdesshëm në kundërsulmin e tyre. Atë që bën mirë në ndeshje me Moldavin, që kemi fituar kontrastet dhe mbritëm të goli, nuk duhet na i bëjnë ato ne. Pra, kemi shumë kujdesshëm në këto kundërsulmit e tyre. Për saktësim se lojtarët kanë mbritur, unë e thashtë dhe në fillim të emisionit, që kanë kryer udhëtimin, kanë mbritur nesër të kryer edhe seancën tjetër. Me gjitha të, tamit po, kishe disë jo, disha të e që e kanë filluar ndeshjen e parë, ata e kanë filluar ndeshjen e parë me Moldavin. Kanë kryesuar në pjesën e parë, dhe ajo Moldavia që pam ne dhe që jemi shumë entuziast dhe du të ullimi qik me këllëm tokë, vetëm minutën 89 Moldavia ka barazuar. Dhe më thënë, Moldavia ishë Faroe 1-1. Aktualisht kanë një pikë. Vinë basë humbjes i bënë 0-3 me Çekin, pasi Çekia bëri detyrën, atë që duhet bëjmë dhe ne, sepse tashmë mediat ose po t'i referohem mediave polake, sigurisht që duhet jona e fitore së Shqipërisë, edhe pse ishte me Moldavin, sigurisht që barazimi me pikme me Polonin, tashmë ata e dinë shumë mirë që shiko, nuk është vetëm Çekia, por duhet kemi parasysh që është Shqipëria, e o që përna rizikon. Dhe metod për të në kërë forinë, por sigurisht që ishët Faroe, të them të drejtë më kujton kur Shqipëria ditë të barazim 0-0 me Gjermaninë dhe ditë të Jugoslavia në kampionatin Evropian. Sepse ato nuk është se kanë objektiva. Objektivi tyre është një rezultat pozitiv
Sepse thash një ndonjëherë kur luam pa objektiva luam dhe më thash në një studio tension as presion. Unë thash në një studio tjetër kur bie Shqipërisë me Maltën gëzohet. Edhe tha një gazetar në Maltë, shikota, ju gëzoheni ta po edhe maltezët ta gëzohen kur bie me Shqipërinë. Do të kisha po çekin dhe Polonin në euforinë, jo për ishin Ferrorë. Okej, po patjetër. Si duhet luajmë nesër? Që ne më fal, të martën se nesër, si duhet luajmë ishit Ferrorë? Me karakter, kjo është lojë karakteri për mendimin tim. Këtu duket edhe karakteri i skuadrës dhe çdo individi që do jetë në fushë. Këto janë ndeshjet më të vështira dhe më të vështira thonë ato që thamë më përpara. Kur ke një skuadër si Polonia, Polonia është po themi favorite. Dhe duket që thotë Altini Vilma. Po. Qetësia. Qetësia është, domethënë mos ta humbësh asnjëherë kontrollin e lojës. Administrimin e mirë. Ajo tip loje që përmend edhe Klevisi, që mund të bëjë nervoz atë ty, ti s'do ta humbësh të ruar. Se ti, domethënë, jepi mundësi lojës si të fillosh edhe nga para. Se jo gjithmonë murit me kokë do t'i biesh, o do shkoj këtu ose ka. Pra, po të qep të qet. Të dalin natyrshëm. Natyrshëm. Goli vjen edhe minutë parë, vjen edhe minutë 30, vjen edhe minutë 90. Pra janë shumë momente të cilat kur je i qet, kur je edhe kontrollon e lojës. To janë ndeshje presore që duhet fituar, nuk duhen luajtur. Prandaj ajo është ndeshje duhet fituar. Ku duhet kemi kujdes? Un po them duhet kemi kujdes në veprimet e sulmit, duke pas parasysh që ne të jemi të qartë në ato veprime që ne i përmendëm ku pat me pak defekte në pjesën e parë me atë. Pra, jo veprime individuale, kolektive me shok shumë bëhet i qithë okay. Trimi. Mirë me shokë shumë. Okej, okay, tam, kemi në i parashikim, gudzojme në i parashikim, se me ishu i farohet, po luem të një. Shiko, kur parashikova Moldavin, parashikova 2-0 dhe them drejtën parashikova që bën 2 gola u zuni, po... Po, po, kishtë me shumë qef. Me Goshenusa nuk flasë mo, po të pak të në shiko, me afton fitoj në deshjen, pa nuk ka bingo, si... Sepse, a i mund të kaloj e të ngërë që në le themi, prap, kush ka li futbol, prap, dhe mund të dali kjo ato që thoni ju. Mund të shenoj dhe i 2 gola. Jo, mund të shenoj dhe Aslani, po isha dhe lu. Mund të jo, dhe luaj më, besoj, ashtë kritika sa ka martë, dhe ashtë nuk humbe. Ashtë kritika dhe unë po e dishkoj të atë. Po bëjë do pjekë një zëndë. Nuk po fjallë që të mendoj një diçka të dilë, unë dëshiroj që skuadra të jetë e qetë në manovrat e saj, të krijoj të mbritë golin natyrshëm, sepse sa më shpejt mbrishte goli, aq më lehtë bëhet dhe përvazhdimsi. Okej, Lala, një këshill për çunat që po ju dëgjojnë miqësorë, sigurisht se na ndjekin. Këshillat vetëm përqendrimi nga momenti i parë deri në momentin e fundit. Atë që tha dhe profesori, duhet të jesh non-stop i përqendruar dhe i fokusuar. Pastaj shpresojmë ta fitojmë këtë ndeshje. Oh. Do detyroj të futet Lala pastaj. Gati është Lala gjithmonë. Mirë, ne kemi përfunduar Studio Sport edhe për mbrëmjen e sotme. Unë falenderoj ftuar. Faleminderit Tami Koma, faleminderit shumë Altin Lala, faleminderit Klevis Dalipi, faleminderit profesor Astika Fizin. Ne do të shihemi sigurisht të dielën e ardhshme në emisionin e radhës. Deri atëherë, më takofshim, natën e mirë. Thank you.